Mëmërin Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë kryusit të shtatë qieve dhe tokës, atë e falëndorojmë dhe vetëm pri ti ndihëm dhe fali kërkojmë. Për shëndetje tona më të sinqerta, ja dedikojmë njeriut më të zgjedhur në mesin e njerëzimit dhe ai është Muhamedi, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të. Bekimet të Zotit të Madhërisëm të qofshin mbi familjen e tij të pastër, mbi tri gjeneratat më të mira që ka pa fytyra e tokës deri në ditën e llogarisë, dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e Allahut dhe të dërguarit e tij deri në ditën e kataklizmës. Të nderuar miq virtual, vëllëzër, motra, agjërues në përgjithësi dhe diaspor e nderuar, me lejonit ju përshëndes me përshëndetjen më të bekuar që ka zgjedhur Zoti Madhërisëm mesin e besimtarëve, paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju. Edhe në këtë ligjëratë të shkurtër, do të flasmi rreth agjërimit që jemi duke kryer, dhe është një prej adhurimeve themelore në Islam, njëra prej shtyllave të Islamit që është ardhur në hadithin autentik. Bunjel Islamu ala khams, është ndërtuar Islami mbi 5 shtylla, dhe njëra prej tyre 5 shtyllave është agjërimin që jemi duke kryer, që është agjërim specifik, që është adhurim me specifikat e veta që besimtari dhe besimtarja, nëse e shfrytëzon dhe arrin për t'i korur frytet që Zoti i Madhërisëm na ka garantuar, s'ka dyshim se do të fitoj shumë për këtë botë, por edhe për botën tjetër. Ke të drejtë me menduar se kë adhurim brillant, obligueshmëria e tij ku gjendet në Kur'an dhe në thënjet profetike. Citati kur'anor në kapitullin El-Baqara 183, që i preferoj të rrit dhe të rejat për të kthyer dhe pasandej për të thelluar, sepse në mënyrë ekskluzive dhe të përgjithshme flet Zoti Madhërisëm për këtë adhurim që jemi duke kryer gjatë këtyre ditëve. Në Kur'an Zoti Madhërisëm bën thirrje të ndryshme, thirrje që kanë dallim njëra prej tjetrës. Njëra prej thirrjeve që është universale, ja Yuhannas, o ju njerëz, thirrja më këndshme që mundesh me gjetë në Kur'an, ju drejtohet njerëzimit mbar. Kemi thirrje, hale do të dhe më të thellë, ja e juhel i nsen, o ti njeri me dhërrake bi rabbike l'kerim, qëfar të shtyri ty që të rebelosh ndaj Zotit tënë që është fisnik dhe bujarë. Kemi thirrje besa ndoshta është edhe më e këndshmja, që nëse e lexon Kur'anin dhe këto ditë Kur'ani dhe agjërimi dhe besimtari dhe besimtarja duhet të jenë dot shumë ngushtë. Edhe për shkak pandemisë që kemi, karantinimit, duhet ta shfrytëzojmë dhe mirë menaxhojmë vetët tona në kohë për të korrur më shumë shpërblim, sepse ky është viti që nuk është shpërblimi i njëjtë sikurse muaj të tjerë. Thirrjen që bën Zoti Madhërisëm për këtë adhurim është specifike. Duke thënë Zoti Madhërisëm, je e juhel ledhine, e menu, o ju të cilët keni besuar, thirrje brillante, thirrje ndaj kryusit shtatë qieve dhe tokës, ndaj kryeses kryeve për që ka kryuar dhe është kryesa njëri. Kutiba alejkumus sijem, furida alejkumus sijem, u është bërë juve obligim agjërimi, kema kutiba ala ledhine min qablikum, si kurse që ka qenë obligim edhe për popuj që ka njetuar para jush, pra është një adhurim që ka qenë tek të gjithë popuj tjerë. Laallekum të tëkun që të arrini devotshmërinë. Që ka shpreja laallekum do të asherojmë me siguri do të në herat tjera, që ndoshta jo të arrini gradën më të lartë të devotshmërisë, që ndoshta jo në përmjet këti adhurimi specifik të zbukuroheni me petkun e devotshmërisë, dhe është petku më i mirë, o libesu të koë
dhalika khair, dhe petku i dovolshmërisë është petku i mirë që mund ndonjëherë për ta veshur njeriu. Që do thotë se kë adhurim, sikur se çdo adhurim tjetër, ka sekretet e saja, i ka urtësia e saja. Nuk ka adhurim që Zoti i Madhërisht na ka urdhëruar e që mbrapa saj nuk ka urtësi dhe sekrete. Edhe agjërimin që jemi duke e jetuar edhe që jemi duke e agjëruar në vetveten e saj ngërthen sekrete të panumërta. Në vetveten e saj ka urtësi të panumërta dhe dimensionale. Edhe në aspektin mendor, edhe në aspektin shpirtëror, edhe në aspektin fizik, edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin social. Por është adhurim i cili Zoti i Madhërisëm e ka dalluar nga adhurimet tjera. Alejke bis-siyam fa innahu la mithla la. O Ebu Umame, atë që e citonëm do të në ligjëratën para kësaj të urdhërojmë agjërim, sepse agjërimi është diçka që nuk mundet për t'i dalur përballë në aspektin e vlerës dhe të shpërblimit. Por këtë drejtë do të pse a thua? A këtë drejtë me mendu do të pse? Por këtë stat kuranor e qëtë në shesh këtë vërtet dhe obligueshmërinë e këtij adhurimi, gjithsesi agjërimit, kuptohet me kushtet që janë përsyse, jo çdo kush e ka këtë obligim për të agjëruar. Mirë po, ata të cilët i plotësojnë kushtet për të agjëruar. Nëse shtrojmë ta shpytin, do të me thënë që pse do të kë adhurim është më i dalluar nga adhurime tjera. Për arsye se, do shta këtë përgjigje e gjem të këthënja profetike brillante. Ka thënë i dërguri Allahot që kë hadith, kjo thënje është kudësi. Kullu amali ibni Adem leh, çdo vepër e birit të Ademit është ekskluzivisht për të. Precizohu, çdo vepër e birit të Ademit është për të. Edhe këtu duhet pasandej nëse thellohesh, jep do të një mesazh shumë të çuditshëm. Illa siyam, me përjashtim të agjërimit, fe innehu li wa ana ajzi bihi, ai është ekskluzivisht për mua dhe un ekskluzivisht do të shpërblej. Wasiya mujunna, dhe agjërimi është mburoj. A thotë kë hadith, kë thënie profetike, çfarë çet në shesh? Kjo çet do të në shesh do të një të vërtetë se kë adhurim brillant që jemi duke jetuar dhe duke e manifestuar këto ditë, sikur sa ta bëndot me dije, është një prej adhurimeve më të mëdhaja të zemrës. E keni ndëgjuar do të prej teologëve të tjerë se adhurimi ndahen do të dy grupe, esencialisht apo dy grupe do të më kryesore. Adhurimet që ka mundësi do të njeriu të i kryej do të nëpërmjet gjymtyrëve, nëpërmjet do të gjuhës së tij, dhikri, që është një prej adhurimeve që ke mundësi me shumë lehtësi për ta bërë dhe ka shpërblim të madh. Mirë po, adhurimi i dytë, e që është thelbi i asaj që e kërkon Zoti i Madhërisht dhe që na shiqon dot, është adhurim, janë adhurimet e zemrës. Ti ke të drejtë me pyet se përderisa adhurimet e zemrës që kanë këto, cili është i pari? I pari është sinqeriteti. Dhe disa dietar do të bëjnë do të një zbërthim të bukur se i përket sinqeritetit, është një dietar që ka do të një mendje të ndritur, e bën do të një krahasim do se i përket atë që shpreson çdo femër dhe çdo mashkull. Pra një burr apo do të një djalë i cili ka moshën për të martuar dhe shpreh dëshirën do të për ta martuar do të një vajzë apo e kundërta, një vajzë për ta martuar do të një djalë. Ta zëm do ta marrim shembull do të se i përket do të vajzës. Nëse do të themi se një vajzë e cila ka një moral të çiltërt, pra e ka armën kryesore dhe bukurinë më esenciale që është morali i saj dhe besimi i saj. Çfarë numri do t'i kishe dhënë, do t'i kishe vendosur? Ky dietar thotë e ka do të numrin 1, që i bën do të 1. Nëse do të ka do të bukuri, i ashtojmë do të 0, bën do të 10. Nëse rrjedh prej një familjes autoritative, që është një familje
e mirë formuar, e ashtëm do të edhe një zero o bënë do të një qëndë. Nëse do të kjo themër, kjo vajzë, që fillimisht e ka do të moralin dhe besimin e saj si kurse një malë, të palekundshëm, e ka do të numri njësh, edhe zero të bënë do të dy, bënë do të një qëndë. Nëse ka do të një mendje të ndritur dhe ka përgatitje intelektuale, prap do të zero, bënë do të një mi, ti tash vendos do të zero, sa të duash është në të mirën tënde, edhe kundër ta do të vajza për ta kërkuar një djalë. Por a e shtrojmë do të një pyetje. Nëse ja hikmi nishin, a kanë vlerë këto zero? Asgjë. Zero. Pra, kush është ai i cili do të i jep do të vlerë zerove? Është nishi. Andaj, a ke të drejtë me mendu kush është ai adhurim që i jep do të vlerë tek Zoti Madhërisëm, kur do të dalmi në ditën e llogarisë për ta lexuar do të librin që vetë e kemi shënuar. Iqra kitabaka, lexoje librin tënd. Kefa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, mjafton që ti vetë do ta llogaritësh vetveten tënde dhe do të mahnitësh me këtë libër. Kush janë ato vepra që edhe nëse janë të pakta, i jep do të vlerë gjigante dhe vlerë brillante, dhe befasohesh dhe çuditësh, është sinqeriteti. Është sinqeriteti, me pak vepër, por bëndot me sinqeritet, pa asë një diskutim, do t'jesh i shpëtuar, edhe në këtë botë, por edhe në botën tjetër. Që do në të thotë, i vetëmi adhurim që është sekret, mes robit dhe kryusit e ti, është adhurimi i cili e ka emrin Esjam, agjërim, që jemi duke e bërë. Për këtë arsye, agjërimi është një prej adhurimeve, është një prej adhurimeve që vjen si mysafir specifik nga krijuesi i shtatë qiellit dhe tokës për të na vizituar dhe brenda 29 ditëve apo 30 ditëve na përgatit dhe na mbush me energji pozitive. Dhe jo vetëm kaq, por na forcon një dy lidhje që janë shumë rëndësishme. Ajo që është vertikale dhe ajo që është horizontale. Ata zbërthin do të me një shembul pak kështu ma praktik. Kush prej nesh nuk ka tash ndonjë iPhone apo ndonjë Samsung? Kë iPhone që është i thjesht, edhe është, apo në përgjësi do të telefonat e menqur. Nëse këtë telefon, këtë iPhone, nuk i ka dy cilësi, bëhuni të bindur, nuk ka asë një vlerë. Edhe nëse, po e supozojmë, është vitit 2019 apo 2020. Nëse nuk e mbush pronari i iPhone-it për çdo ditë apo për çdo natë, nuk e mbush batarinë, ajo skryn asë një funksion, përësysh se i fiket ekrani dhe nuk ka asë një vlerë. Pra pa tjetër do të më mbush, brenda 24 orëve, nëse shfrytëzon vazhdimisht, do të më mbush batarinë. Çështja tjetër, nëse ky telefon nuk është i lidhur do të me epkon, apo me valën, prap do të nuk e kryen funksionin që ti do të prej këtij kontinentit, në kontinentin e skajshëm ta shohësh, komunikosh dhe të kryesh punë, sepse ky është krijuar që botën apo shtatë kontinente të bëjë do të një zyre. Që do thotë, nëse njeriu nuk arrin që me vetdijen e ti, me vizionin e ti, duke ditë sekretin e krijimit të ti, nuk arrin që vazhdimisht ta mbush vetveten me ushqimin shpirtëror, e që pa asë një diskutim, agjërimin që jemi duke bërë, është prej adhurimeve që e furnizon dhe e përbandon besimtarin, agjërusin dhe agjërusin, me shpërblimin apo me ushqimin shpirtëror. Ti e këtë ndalur do të preagimit, gjithës është prej imsakut, deri në përëndim të djelit, në mënyrë shumë të rrëpë, të largohësh nga çdo ushqim dhe pirje dhe kontakti intim. E ke të ndaluar. Çka thot ky ushqim? Ky është ushqim esencial për mua dhe për ty. Është obligativ jashtë Ramazanit për ta ushqyer sepse ky trup është emanet që na ka dhënë Zoti i Madhërisëm dhe do të jemi të kujdesshëm në aspektin e ushqyerjes dhe të largohemi nga keq ushqyerja. Por precizo, në Ramazan
të ka urdhëruar imperativ nga krijuesi i shtatësheve dhe tokës të largohesh 17, 18, disa vende edhe më shumë, 18 orë të largohesh nga të gjitha këto ushqime që janë të gjitha do që i përkasin trupit, pra që është materiale, të largohesh në mënyrë të rrept, por ti e shef me ato shqisat e brendshme, duke u ushqyer me ushqimin i cili ka emrin ushqimi shpirtëror. Dhe çështja tjetër e bën lidhjen me krijuesin e shtatë qiellit dhe tokës, dhe ti ai i cili ke nevojë për çdo çast. Pra unë dhe ti kemi nevojë për lidhjen me krijuesin e shtatë qiellit dhe tokës, sepse ai është burimi i paqes, ai është burimi i sigurisë, ai është burimi i lumturisë, ai është burimi i të gjitha mirësive që njeriu do të mundet për ti imagjinuar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Çu shka thon Zoti madhreshum, nëse tenton për ti numëruar mirësitë dhe begatitë e Allahut në numër për ti konkretizuar ato, s'mundesh asnjëherë. Por bëj bindur se Ramazani dhe agjërimin që jemi duke e kryer dhe manifestuar këto ditë është prej adhurimeve që njeriu e ushqen me ushqime shumë dimensionale. Me këtë po e përfundojmë me një të vërtetë absolute. Çka ta merr mendja? Ti je krijesa e vetme që agjëron në rruzin tokësor? Përgjigjja është asnjëri jo. Pyet do të një shkencëtar, pyet do të një biolog, i cili është i thelluar do të tek bota shtazore dhe insektet. Ai ta thotë do të në mënyrë shumë të drejtë dhe të troqë, se shpezet agjërojnë, kafshët agjërojnë, por tjetër është që agjërimi i tyre është në një formë tjetër, pra është në dobinë e saj. Pra kemi do të prej peshqve që në thellësitë e detit abstenojnë nga çfarë do lloj ushqimi me të njëjtin qëllim që pas asaj kohë do të, pas asaj largimi të ushqimeve, kthehet më i fuqishëm. Ariu polar sa agjëron? Ariu polar agjëron do të jo 29 ditë apo 30 ditë, por ariu polar agjëron 6 muaj, edhe është në të mirën e saj. Është në të mirën e saj. Kështu është edhe besimtari që agjëron me vetdijen e tij. Agjëron sepse është imperativ nga krijuesi i shtatë qiellit dhe tokës dhe i korr sukseset, mirësitë, ato që ne ka premtuar krijuesi i shtatë qiellit dhe tokës, që në këtë aspekt janë hadithet të shumta dhe brillante. Me këtë po përfundojmë çka thoni dërguari Allahut, hadith brillant që ti ngrit ndjenjat emocionalisht men sa me Ramadane imanën, a i cili e agjeron këtë muaj të madhërshëm me bindje të plot të këzoti madhërshëm, wa ihtisabën, duke e logaritur shpërblimin vetëm nga zoti madhërshëm dhe askush tjetër. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Zoti madhërshëm do t'ja falë si rezultat i kësaj mëkatet e të kalurës e ti. A thua do të kush prej nesh nuk bën lëshime? Kush prej nesh do të është gjatë 11 muajve nuk kemi mëkatuar ndaj Zotit të madhërshëm? Kush prej nesh nuk në ka ikur namazi sabahit, që është një prej namazëve do të në kohën do të që jemi sprov? Kush prej nesh nuk kemi bërë lëshime ndaj vetvetes, bashortës, prindërve, shokut, miqve, e kështu më radhë. Të gjithë jemi krijesat e tilla, që bëjmë do të lëshime. I mençuri me këtë adhurim brillant, bën që në fund të Ramazanit të armatoset me forcen e besimit dhe të del i pastër dhe të del prej atyre që është Zoti i madhërisht i kënaqur dhe në ditën e llogarisë do të ketë një grumbull të madh të shpërblimeve duke kërkuar për të futur nëpërmjet derës Ar-Rayyan. Të nderuar miq, ju përshëndes duke lutur Zotin e madhërisht që ky agjërim të jetë i lehtë, edhe pse Ramazan jo i zakon shumë nëse krahasohet me Ramazan atjer, mirë po besoj se është një përvojë e mirë për çdo njërin prej nesh, duke i kaluar këtë çaste me të afërmit xhirin familjar, si me iftar, si me namazet e tarawive, Zoti i madhësh më pranoft të gjitha adhurimet. Deri në ligjëratën tjetër virtuale, mirë mbetshi, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju.